Rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë të zonja dhe zotrin, dhe sigurisht do të flasim për atë që është vërtet pavarësia e disave prej nesh, veçanërisht e të rinjve tan, nëpërmjet studimeve jashtë. Kam dëgjuar dhe më ra në vesh në fakt një iniciativë e jashtëzakonshme për të dërguar disa nga studentët tan më të mirë nëpërmjet të bursave shumë simpatike, madje edhe me qëndrime konvikte, siç quhen, sigurisht nuk janë ato të Anglisë si konviktet e qytetit studenti, megjithatë pas kësaj iniciative qëndron një profesor i cili rastësisht si dashamirës i Shqipërisë, ato personazhe për cilat kemi dëgjuar dhe mësuar në historinë tonë, dhe më duk një ditë spektakolare fakti që do t'ishte sot në Shqipëri, dhe kam bezdisur me këmbgulje që të vi në studio tek ne për të folur për këtë iniciativë që quhen Englanders, janë bursat Englanders, dhe është me punë në studio profesori Stuart Nicholson. Professor, good morning. Good morning. I know you speak a bit of Albanian. Jo shumë. Jo shumë. Po është mirë dhe aq, është mirë mëngjes. Mirë mëngjes, është një kënaqësi të jem këtu me ju në Shqipëri. It was perfect. Ishte e përsosur, megjithatë është një iniciativë kjo e profesorit Nicholson, e cila më ka bërë shumë përshtypje sepse nuk është nga këto praktikat e zakonshme, nuk ka të bëjë me iniciativa afariste, biznesi, le themi, po është një përpikje e tip personale për një projekt që lidhet vetëm ekskluzivisht me studentët shqiptar. I am speaking, of course, about Englanders scholarships. Yes. My curiosity and of those of the people who are watching us right now, it is, what is Englanders and why is this kind of scholarship? Çfarë është Englanders dhe mbi të gjitha pse vetëm me studentët shqiptar? The Englanders Scholarship is an opportunity for Albanian students to go and study in the UK when they're 15, 16, 17 years old. Është një mundësi për studentët shqiptar, pra bursat Englanders, për studentët shqiptar për të shkuar për të studiuar në Angli, veçanërisht në moshën 15, 16, 17 vjeç. And it allows them to get the very best of British education and prepare for the very best start at good British universities. Dhe sigurisht i ndihmon ata që të marrin më të mirën e arsimit anglez, veçanërisht sa i takon shkollave të mesme para universitare, dhe i vë ato në pozita ideale për të marrë më të mirën nga sistemi arsimor I lartë britanik. And it started because when I first came to Tirana, which is now perhaps 12 or 15 years ago, I met so many bright, ambitious, wonderful young people here in the city. Dhe ka filluar, dhe arsyeja e vërtet pse bëj këtë sipërmarrje, pra bursat Englanders, është sepse jam prekur dhe jam habitur, kur kam ardhur për herë të parë gati para 15 vitesh këtu, dhe jam habitur nga mençuria, ndriçimi I atyre të rinjve që ka takuar aso kohë. So you decided to start a scholarship program? Well, that was because most of the families that I met couldn't afford the very expensive fees that British boarding schools charge. Dhe arsyeja pse kjo ka filluar është sepse familjet që njoha aso kohë kishin pamundur të përballonin kostot e llatashme të shkollave, ne I quajmë shkolla me konvikt, boarding school, të cilat kanë një kosto të rëndësishme, veçanërisht në sistemin britanik. And after I'd been here 5 or 6 times meeting families like this, I wondered if there was a way to help those families and try and make it more affordable. And I was inspired by these young people. Every time I came back to Tirana and met more of your wonderful young people, I wanted to try and help them. Dhe pasi hera disa herë, 5-6 herë, dhe u frymëzova në fakt nga këto familje dhe nga këta të rinj të mrekullueshëm, sigurisht fillova të pyes veten se si mund të ndihmoja disa nga këto familje për të arritur të dërgonin fëmijët e tyre në shkollat më të mira britanike, veçanërisht në shkollat me konvikt ku çdo shqetësim I tyre ishte I zgjedhur. How many people can apply and for how many spaces in this program? It's not the same number every year because I have to approach schools and ask them if they would be prepared to give me very special discounts only for Albanian students. Usually I can get about 10 places each year. E pyeta profesorin se sa veta mund të aplikojnë për këto bursat Englanders, dhe më tha që nuk është I njëjti numër çdo vit, sepse praktika e punës është profesorët shkon në shkollat më të mira britanike dhe I u kërkon atyre
ulje speciale, dramatike, drastike, vetëm dhe ekskluzivisht për studentët shqiptarë. One of the main reasons I bothered you this morning is because it looks like it's not a good time to be an Albanian in Britain. Dhe arsyeja vërtet pse ju bezdisa në këtë mëngjes është ndërkohë që profesori bën këtë sipërmarrje, këtë akt humanizmi praktikisht, nuk duket sikur është një moment I mirë veçanërisht për të qenë shqiptar në Angli. What's your opinion about that when you watch the news, when you watch politicians attacking an ethnicity, a whole nation? I don't think they're attacking a whole nation. I think that unfortunately we have some Albanian people in the UK who don't give Albania a good reputation. We do that from time to time. But that is not a fair representation of Albania or of Albanians. Në fakt unë nuk mendoj se po bëhet një sulm I gjithë ndaj shqiptarëve, por ka disa njerëz që nuk e lartësojnë emrin e Shqipërisë, që bëjnë çunat e Londrës, e keni parasysh për kë kemi fjalën, por fatkeqësisht ata dëmtojnë imazhin e shumë tjerëve të cilët jetojnë dhe punojnë në mënyrë absolutisht korrekte. And the students who go and study with us in the UK, their schools love them. They love Albanians, and the reputation of Albania in those schools could really not be higher. Ndërsa nga ana tjetër, studentët që ne dërgojmë në Angli gëzojnë një reputacion të llatashëm në shkollat ku ata shkojnë për të studiuar dhe sigurisht kanë një emër të mirë, bëjnë një punë të mirë dhe reputacioni I tyre në ato shkolla nuk mund të ishte më I lartë se aq. And I think the students who go there, as well as them benefiting from the scholarships, I think they help Albania's reputation because these are great young people and the impression that they give is very wide and it influences many people. Dhe në fakt ajo që mendoj studentët që ne dërgojmë atje, për te faktit që ata përfitojnë të mirat e këtyre lloj bursave, sigurisht ata I bëjnë një nder shumë të madh Shqipërisë sepse reputacionit që ata gëzojnë për këto komunitete dhe hapësira universitare dhe akademike shumë I gjerë dhe mundësia e tyre për të ndikuar një numër të madh njerëzish është shumë e madhe, and in universities we can say they tend to impress a lot of important people. That's right, they do well. These students, because they're bright students, they're ambitious students, they go on to good universities and they make the right impression when they go on to those universities. And that just spreads across society. Dhe jo vetëm në sistemin arsimor para universitar, por përgatitja e tyre dhe për shkak se këta janë të mençur dhe aplikohen në studime, duke vazhduar më pas në universitetet më të mira të Anglisë, sigurisht që e zgjerojnë akoma më shumë ndikimin e tyre dhe përhapjen e një përshtypje shumë të mirë për Shqipërinë. So not all English people think that we are traffickers. No, of course jo not. Gjithë anglezët mendojnë se jemi trafikantë dhe ky është lajmi më I mirë, besoj. Yeah. So what they are doing is they are demonstrating the characteristics of the true Albanian nature and the enthusiasm and the ambition and the courtesy and the welcome that I enjoy every time I come. Too many good words, Professor. I need to translate them. And I don't know if I get to spoil my audience in this morning. Dhe në fakt, ajo që këta studentë bëjnë është t'i tregojnë virtytet më të mira të shqiptarit, të gjithë kolegëve dhe bashkëpunëtorëve të tyre anglezë, po dhe të komisive tjera, dhe vlerat më të mira nga mirësjellja, edhe disa komplimente tjera që nuk po ja them se e di që do ju rriten veshët, po ndoshta do duhet t'i bëjmë llogarit edhe me njëri tjetrin këtu. Anyway, when Englanders did start, kur ka filluar? The first scholarship. 6 or 7 years ago. 6 ose 7 vite më parë. And it was... You remember the first generation? I remember the first one, particularly. Nuk mbaj mend vetëm brezin e parë, veçanërisht mbaj mend personin e parë që ka shkuar dhe ka përfituar nga bursa Englanders. Can we name him? I don't think he would mind. The inspiration was a young man called Christian Drapni. Christian Drapni. Christian Drapni. From where? Well, I met him in Tirana at the Independent College where he was studying then. E kam njohur në Tiranë, në një kolegj këtu, ku po studonte. And he had a very successful time at school in the UK, went on to do a good university degree. I ka ecur shumë mirë shkolla e mesme në Mbretërinë e Bashkuar dhe ka shkuar në një universitet mirë. And he now is doing 2 very impressive things at the same time. Dhe tani po bën 2 gjëra vërtet mbreslënse në të njëjtën kohë.
He works for Rolls-Royce Aero Engineering. That is nice, actually. Ai punon për departamentin e aeroinxhinierisë për Rolls-Royce'in. Rolls-Royce'in, kalamaja, Rolls-Royce'in. And he's studying a doctorate at Oxford University. Dhe po mbron doktoraturën në Universitetin e Oxfordit. His parents must be really proud of him. I hope so. I'm very proud of him. Yeah, we are. We don't know him and we are actually proud of him. Prindërit e tij do të jenë shumë krenar për të, profesori është shumë krenar për të, edhe ne që nuk e njohim Kristianin, jemi shumë krenar për punën e tij dhe sigurisht i urojmë Kristian Drapnit më të mirat kudo që ai ndodhet dhe e din që ndodhet ke zyrat e Rolls-Royce-it ose në Oxford duke punuar për doktoraturën e tij. But we're proud of all our students. Por jemi krenar për gjithë studentët. And we have a great affection for them. Dhe I duam shumë ata, kemi një afeksion ndaj tyre. My wife and I, we go and visit all our scholarship students in the UK. Bashkëshortja ime dhe unë shkojmë vizitojmë të gjithë studentët tanë që kemi përfituesit e bursave Englanders. We want to go and see them, find out how they're doing, make sure that they're happy. Shkojmë të takojmë, shohim si po ja kalojnë edhe të sigurohemi që janë të lumtur. And we know how good the schools are looking after them. Shkollat që kujdesen për ta. But mums and dads are still here in Albania and they worry. Por prindrit I kanë ende këtu në Shqipëri dhe ata shqetësohen me drejtë. And as well as all the support that the school gives, we want to be almost parents for them in the UK. Dhe pavarësisht ndihmës që shkollat u japin këtyre fëmijëve, ne përpiqemi të kemi një lloj qasje prindërore ndaj këtyre fëmijëve. And it's a real joy for us to get to know these young people and be part of their success. Dhe është një kënaqësi e vërtetë për ne që t'i njohim këta të rinj dhe të jemi pjesë e suksesit të tyre academically and also in life after. And I think that's one of the important things about the British boarding school system, that it is very strong academically, but it is a very broad education. It's educating their social skills, it's educating their organizational skills, it's giving them all the characteristics and habits that makes you successful in later life, and that's not just academic. Unë e pyeta në fakt se kjo I ndihmon ata sigurisht të ecin mirë me shkollën, por edhe të kenë një jetë suksesshme dhe ajo që më tha profesori ishte se pikërisht këtu qëndron një nga më të mirat e sistemit britanik që jo vetëm janë shumë të fortë në aspektin akademik, por I mundsojnë dhe I aftësojnë studentët e tyre që të kenë jo vetëm aftësi për të bërë ato parimet bazë të shkollës, por mbi gjitha të mësojnë aftësi sociale, organizative, pra vese të mira në kuptimin e mirë të fjalës zakone që I ndihmojnë dhe I aftësojnë ata për të përballur me jetën sigurisht. And their careers also. Absolutely. Dhe me karrierën e tyre. Yes. I know you're a pensioner. You have quit active teaching. Correct. Profesor Stuart Nicholson e ka mbyllur fazën e tij të jetës si pedagog dhe akademik aktiv, por është ky angazhimi I tij pas në pension. Si që themi ne, shqyqyrë në Angli nuk I kanë pensionet si tonat, fatmirësisht. Is this your side project? Is this your way of staying sharp and staying in contact with students? Është kjo mënyra për të qenë ende aktiv në kontakt me studentët? It's part of doing something which I have always loved. The most enjoyable part of schools is helping children, young people learn and to become better people. And one of the many joys of meeting these Albanian students is they have an ambition not just to be successful for themselves, but to be successful for the wider world. They want to make their home city, their home country, they want to make the world a better place. Në fakt, një nga kënaqësitë më të mëdha të profesorit është pikërisht të shoh këta student, sigurisht që qenë edhe pasioni I tij për shumë vite mësimdhënie, por një nga qëllimet më të mëdha është që t'i ndihmoj këta student të jenë më prodhues edhe për qytetin e tyre, edhe për shoqërinë, po të jenë pjesë e rëndësishme edhe e botës në tërësi në të cilën jetojnë dhe të jenë kontributor, jo thjesht të ekzistojnë në këtë botë. Unë e di që edhe bashkëpunëtorët e profesorit Nicholson kanë një dhuratë për të, kanë mirëpritur sot me gjithë mirë veçanërisht të ditës së pavarësisë. Nuk e di nëse ti do na ndihmosh për të na sjellë dhuratën. I think your assistants have something for you and they wanted to bring it live. Ma jep mua. Faleminderit shumë. This bag is just a bag. Is it heavy? No, it's not heavy. Thank God. There's drugs in it.
No, there's no drugs in it. Çanta nuk është shumë e rëndë, nuk ka asgjë të jashtëligjshme në këtë çantë, por shohim se çfarë kanë sjellë gocat, asistentët dhe bashkëpunëtorët shqiptarë të profesorit Nikës. You know what this is called? No. I should know. No, you should know. It's basic Albanian, this one. Është një kapel, por një kapel shumë e veçantë. Which is called? I can't remember. I can help you. It's called Qelesha. Qelesha. Faleminderit. No, this is not part of the gift. I am going to open it up. It's also with your logo. Do you know? Fantastic. It's easy to put, and it's the best thing for winter. Absolutely. Especially if you're not used to Albanian winter. This is the best part. You can wear it now. You can wear it. Yeah, it's great. Thank you, Professor. You've got to let me show. No, is that right? Not quite. Just a bit like this. Okay. That's the style. That's a bit easier on the head. Yeah. You can keep it. You can take it away. Now, let's be practical, Professor. Tani bëjmë pak më praktik. I heard about first come, first served. What does it mean? First come, first served. Okay, yes. Çfarë do thot kush vjen i pari, shërbet I pari? Është një nga sloganet e bursave Englanders. There's a limited number of scholarships. Për shkak se kemi një numër të kufizuar bursash. And we test students as they arrive. Ne I testojmë studentët teksa vinë. So the students who come first are most likely to be able to get one of the scholarships. Me shumë mundësi kanë më shumë mundësi për të marrë një nga bursat. And can I have a time frame? When are the dates of applying? When does it start? When does it end? Kur është kufiri kohor, në fakt, kur fillon aplikimi dhe kur mbaron? Well, they are starting now. Fillojnë tani. That's one of the reasons why I'm in Tirana this week. Kjo është një nga arsyet pse jam në Tiranë këtë javë. Because this gives an opportunity for parents and students to meet me in person, to ask all their questions. Sepse kjo jep një mundësi jo vetëm studentëve, por edhe prindërve të tyre për të më takuar personalisht, për të bërë gjithë pyetjet e tyre. And for especially parents to understand how the system works. Dhe veçanërisht për prindërit për të kuptuar se si funksionon ky sistem. So they know that they can have confidence in the school, not just teaching their children well, but looking after them and caring for them. Dhe të mësojnë që mund të kenë besim tek këto shkolla me konvikt, pra me qëndrim, jo vetëm që të sigurohen që do mësojnë fëmijët e tyre dhe do mësojnë, por megjithatë do të kujdesen në një nivel personal. That is great, actually. It starts this week. For how long? There is many requests. Until we run out of spaces. Dhe aplikimet do të vazhdojnë derisa të mos kemi më bursa për të ndarë për këtë vit. For this year. So there's always next year. There is always next year, and every year I approach the schools who are partners with us and check that they will still have space this year. Will they be able to offer us one space for a wonderful Albanian student? Dhe sigurisht unë më pas vazhdoj me punën për të kërkuar shkollat me të cilat jemi partnerë për të gjetur edhe një vend tjetër për një tjetër student shqiptar. So it's important for our students to perform well, so the schools will be keen on giving those scholarships. That's right. Dhe është e rëndësishme për fëmijët tanë, për studentët tanë që të performojnë mirë, që ato shkolla të jenë të prirura për të dhënë një tjetër bursë vitin tjetër. Kështu që edhe ju që do shkoni këtë vit, dhe veçanërisht ju që jeni atje, lini një emër të mirë, mësoni, aplikoni, ulni kokën, mos bëni rrëmuj, që të keni mundësi të ndihmoni ata që vjen pas jush edhe brezin tjetër. I had a message for our kids there, so they behave in their best behavior. Thank you. So they can keep an open place for the next generation. Yes. An open spot. But I know that there are lots of good students in Albanian schools. I've met many of them, and it's always a pleasure. Unë e di që ka shumë student mirë në shkollat shqiptare dhe se kam takuar shumë nga ata. Okay, Professor, I think I have one last question. Do you have this, it's like a Lord Byron-esque feeling towards Albania? Në gjanë si një marrëdhënie si ajo e Lord Byronit me Shqipërinë? I certainly have a love for Albania. Sigurisht kam një dashuri për Shqipërinë. In my Albanian lessons, we actually were studying a letter from Lord Byron last week. Në leksionet e mia për Shqipërinë, në fakt javën e kaluar po studionim një letër nga Lord Byron. And I hope that I'll be able to keep coming back for a very long time. Dhe unë shpresoj që do të kem mundësi të kthehem sërish në Shqipëri
për shumë kohë dhe për sa më gjatë. At least as my kids are 14-15. Të paktën derisa ti ke unë kalamajt 15-16 vjeç. It's called corruption, but we use it from time to time. Bëjmë shaka, sigurisht uroj më të mirët për gjithë ato fëmijë që do të kenë mundësi të kenë dhe të përfitojnë nga bursat Englanders. Për gjitha detajet, when can they find you? How can they find you? If they can find us through our website or through Instagram. Mund të na gjeni nëpërmjet Instagramit, nëpërmjet faqes tonë internet. Search for the Englanders Scholarship Board Albania. Kërkoni Englanders Scholarship Board Albania, unë nuk e përktheva, thjesht e rithash, nuk e di nëse kemi, është në Shqip, në anglisht vetëm. Kështu që besoj do të keni mësuar anglisht. Once again, please. Englanders Scholarship Board Albania. Pak a shumë kjo. Parents just need to ask their children to find it. Mjafton që prindrit t'ia kërkojnë fëmijëve për ta gjetur dhe do të jetë shumë e thjeshtë. Këtë kërkoni online, miq të dashur, dhe sigurisht të parët që arrin kanë më shumë mundësi për të shkuar në Angli. Professor, thank you very much. Thank you very much for inviting me. It's been lovely to meet you. It was a pleasure also. Especially to come on such an important day in the Albanian calendar. Yes, thank you. Ishte kënaqësi dhe për profesorin, veçanërisht në një ditë kaq të rëndësishme për kalendarin shqiptar. Ta di profesori sa zihemi ne për këto datat, por kjo është një histori që nuk do e përkthejmë. Miq të dashur, ne kalojmë në shkëputje publicitare, rikthehemi më njëherë pas pak, qëndroni me